Bashkia e Durrësit ka publikuar një njoftim në faqen zyrtare ku bënte me dije zhvillimin e një dëgjese publike para ditën e kësaj të mërkurë për planin e përgjithshëm vendor të bashkisë. Me qëllim prezantimin e planit të përgjithshëm vendor të Bashkisë Durrës, Bashkia e Durrës ka marrë masat për organizimin e dëgjeses publike me grupet e interesit dhe me organizma pjesë të shoqërisë civile për të bërë të mundur njohjen dhe informimin e këtij plani të përgjithshëm vendor. Saktësohet në njoftim. Takimi është zhvilluar në sallën e Këshillit Bashkiak pa praninë e mediave, duke motivuar këtë me faktin se dëgjesa do të kishte karakter specifik. Në takim është diskutuar drafti i planit të përgjithshëm vendor i hartuar nga një studio italiane i paraqitur në vitin 2015, por që nuk është miratuar deri tani. Plani i përgjithshëm vendor përcakton zhvillimin e qytetit në të ardhmen sipas ndarjes së re administrative, duke dalluar zonat ku lejohet dhe nuk lejohet ndërtimet. Prania e personave pjesëmarrës ka qenë e kufizuar si pasojë e protokollit të sigurisë anti-Covid, në dallim nga vitet pararse kur kjo dëgjesë zhvilloi në ambientet e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu dhe ishit të pranishëm specialist, përfaqësues nga studiot projektuese, firmat e ndërtimit, zyrtar dhe qytetar të interesuar.